Prej 10 ditësh i humbur, puntatën e djeshme një lum informacionesh mbërritën në pagjurmë për vlonjatin Erisi Limaj. Dëshmi dhe detaje hedhin dritë mbi fatin e të miturit, që u zhduk natën e ndërimit të viteve, dërsa kthehej me nënën për të kbanesa në ujin e ftohtë në Vlorë. Në kërkim të 14 vjeçarit të humbur, dëshmitarët live lokalizuan vendodhjen në Tiranë dhe Durrës. Dyshohet se 14 vjeçari shfrytëzohet për lypje. Vijojnë kërkimet. Në ndishtin sot ora 16 në Report Televizion, në moderimin e Odeta Dumës.